Një mbledhje rreth 30 minutëshe e kryesisë së Partisë Socialiste është shfrytëzuar nga kryeministri Edi Rama për të trajtuar si zhvillimet e fundit ndërkombëtare, ashtu edhe çështjet organizative brenda forcës politike që drejton. Sipas burimeve nga takimi, shqetësimi kryesor lidhet me ndikimin që tensionet dhe luftimet në Lindjen e Mesme mund të kenë mbi tregjet, çmimet dhe ekonominë shqiptare. Rama ka theksuar nevojën për përgatitje paraprake ndaj çdo skenari të mundshëm ekonomik, duke kërkuar koordinimin më të madh të institucioneve politik dhe për të përballuar pasojat që mund të vijnë nga rritja e çmimeve të energjisë apo luhatjet në tregjet globale. Përveç situatës së jashtme, kryesocialisti ndaloi edhe te dinamikat e brendshme të partisë. Ai kërkoi intensifikimin e komunikimit me strukturat vendore dhe anëtarësisë përmes një turi takimesh me disa bashki të vendit, me qëllim forcimin e bashkëpunimit me bazë dhe rritjen e organizimit në terren. Sipas tij, ky angazhim duhet të shtrihet edhe përtej kufijve, duke përfshirë kontakte me diasporën. Në vijim, Rama paralajmëroi nisjen e një procesi zgjedhor të brendshëm që pritet të startojë në muajin qershor për përzgjedhjen e drejtuesve të rinj në degën e Partisë Socialiste në të gjitha bashkitë, si pjesë e një riorganizimi dhe rifreskimi të strukturave. Pas përfundimit të mbledhjes, kreu i qeverisë u pa duke u biseduar edhe me Benet Becin, drejtues të qarkut politik të Shkodrës. Në selinë rozë u vuri gjithashtu edhe figura të tjera të njohura të kabinetit dhe partisë, mes tyre Elisa Spiropali, si dhe ministri i ri i Drejtësisë Toni Gogu, i cili u pa në diskutim me paraardhësin e tij Ulsi Manja. Takimet sinjalizojnë njëkohësisht një vigjilencë për zhvillimet ndërkombëtare dhe një fazë riorganizimi për socialistët në prag të angazhimeve politike.